që senatorja Hillary Clinton është emëruar nga presidenti i zgjedhur Barack Obama në postin e sekretares së shtetit, publikimi i listës donatorëve të fondacionit që drejton bashkëshorti i saj Bill Clinton ka shkaktuar një farë habie. Nga kjo listë del që disa qeveri të lindjes së mesme kanë dhënë miliona dollar për këtë fondacion. Po kështu edhe disa individ të njohur, duke përfshirë edhe politikanë të huaj. Disa përzgjues thonë se zonja Clinton, nëse konfirmohet nga Senati si sekretare shteti, mund të vihet përpara pyetjeve për veprimet që do të ndërmarrë kur të jetë në këtë post, pikërisht për shkak të donacioneve që individ apo qeveri të ndryshme kanë bërë për fondacionin Clinton. She possesses an extraordinary intelligence. Ajo ka një inteligjencë të jashtëzakonshme dhe një etikë pune për ta patur ziliu, shprehe presidenti zgjedhur Obama kur prezantoi zonjën Clinton në postin e ri. Senatorja Clinton, nëse konfirmohet, do të vinë në këtë post me një përvojë jo thjesht si senatore, sepse ajo ka për bashkëshort një ish president që ka shërbyer dy mandate rradhazi dhe që është themelues i fondacionit William Jefferson Clinton. Donatorë ndërkombëtar, përfshirë këtu disa qeveri, kanë dhënë fondacionit miliona dollar për të financuar bibliotekën e tij presidenciale dhe projekte të ndryshme humanitare. Bill Clinton ai nuk është i vetmi president që vepron kështu. Paraardhësit i George Herbert Walker Bush bëri të njëjtin gjë, thot profesori Henry Now i Universitetit George Washington. He built a library, people contributed. Ai ngriti një bibliotekë presidenciale. Njerëz të ndryshëm dhanë kontribute për këtë bibliotekë. Njerëzit kontribuan për aktivitetet e tij pasi u largua nga shtëpia e bardhë. Më pas djali i tij George Bushu bë president. Nuk mbajmë mend këtë padur në një shqetësim në atë kohë për faktin se kush dhe sa kishte kontribuar për tatin e tij, e që mund kishte ndikuar në këtë apo atë mënyrë mbi vendimet që do të merrte i biri. Por ajo që i ndan presidentin e parë Bush me presidentin Clinton është fakti se si perceptohen ata nga publiku, sipas analistit të Institutit Cato John Samples. Kemi të bëjmë këtu me një ish president i cili ka patur probleme etike si brenda edhe jashtë vendit. Mbreti i Arabisë Saudite Abdullah i ka dhënë fondacionit midis 10 dhe 25 milion dollar. Qeverit e Kuwaitit, Katarit, Omanit, Norvegjisë, Australisë dhe Bruneit kanë dhënë gjithashtu shumë të mëdha parash. Por, si pas profesor Naut, këto donacione nuk duke tjenë me natyrë politike. Këto vënde i kanë dhënë parat përgjithsisht si shenjë vullnetit mirë, ato janë pjesë e sistemit global, e komunitetit global, ato kanë lidhjet veçanta me Shtetet e Bashkuara. Por, për të shmangur pikë pyetjet që mund të lindin, për shembull se zoti Clinton mund të ketë ndikim mbi veprimet e zonjës Clinton si sekretare shteti, ekipi i tranzicionit i zotit Obama nënshkroi më 12 dhjetor një marrëveshje me fondacionin Clinton. Kushtet e marrëveshjes përfshin publikimin e emrave të donatorëve në të kaluarën dhe të kontributeve të reja çdo vit. Fondacioni do të lejojë që zyrtarët e etikës në Departamentin e Shtetit të shqyrtojnë me ulësi të gjitha donacionet në fondacionin Clinton. Ndërkohë programi Nisma Globale Clinton, i cili merret me punë humanitare jashtë vendit dhe është pjesë e këtij fondacioni, nuk do të lejohet të marrë para nga qeveritë huaja. Sipas zotit John Samples, kjo marrëveshje është me rëndësi për të gjitha palët. The disclosure and consultation with the State Department. Deklarimi i donatorëve dhe konsultimi me Departamentin e Shtetit është përpjekje për të siguruar se njerëzit që marrin vendime politike, që nga zonja Clinton, Departamentin e Shtetit e deri në shtëpinë e bardhë, do të jenë plotësisht në dieni se cilat janë aktivitetet e zotit Clinton si qytetar privat dhe se si duhet vepruar që këto aktivitete të mos ndikojnë mbi politikat e qeverisë amerikane. Not impinge on policy, but how they might affect how a policy is received. Disa vëzhgues thonë se me marrëveshjen me zotit Obama dhe fondacionit Clinton, problemi përshtypjes që mund krijohet se donatorët mund të ndikojnë mbi veprimet e sekretarës së shtetit lehtësohet mjaft. Profesor Naut citon si shembull njërin prej donatorëve, Kuwaitin. Ndoshta deklarimi i emrave do të bëjë që këto donacione të kenë më pak ndikim, sepse ato do të jenë të publikuara kur zonja Clinton të ketë punë me këto vende. Dhe mendoj se do të ishte e dobishme nga ana tjetër nëse media bën detyrën e saj, duke i kujtuar lexuesit apo shikuesit se janë dhënë këto apo ato donacione, ndërkohë që zonja Clinton trajton çështje që mund të kishin rrethoja të caktuara për qeverinë kuwaitiane, për shembull. Profesor Nau shton se media, e cila vëzhgon me kujdes sa herë që ka çështje të debatueshme, me siguri që do të vëzhgoj me kujdeset dhe veprimet e zonjës Clinton si sekretare shteti dhe do të ngrej pikpyetje sa herë që në horizont të shfaqen probleme.